Çfarë mund të bëjmë për të kufizuar shpërdorimin e ushqimit? Planifikoni me kujdes pazarin që duhet bërë. Bëjeni listën e gjërave që të nevojiten, në mënyrë që mos të blini gjëra të panevojshme. Gjatë pazarit, keni kujdes dhe kontrollojeni datën e skadencës. Gjatë shërbimit të ushqimit, keni kujdes dhe shërbejeni në sasi më të vogla, në mënyrë që të mos shpërdorohet. Ushqimin e mbetur, paketojeni dhe ruajeni në vendin e duhur, në mënyrë që ta konsumoni atë më vonë. Planifikoni buxhetin tuaj, sepse çdo hedhje ushqimit është hedhje e parasë tuaj.